Ministria e Mbrojtjes ka hedhur në konsultim publik strategjinë ushtarake 2024-2033, ku ndër të tjera argumentohet edhe arsyet se pse po e shtyjnë drejt rizgjimit të ushtrisë. Koncepti strategjik i NATO-s thekson se vendet e Ballkanit Perëndimor përballen edhe me kërcënime dhe sfida përmes të cilave ndërhyrje të dëmpruese dhe keqadashse të palëve të treta, prandaj është arsyeja ndoshta e këtij rizgjimi të ushtrisë shqiptare. Ne do diskutojmë më në brëndësi se çfarë synon strategjia ushtarake 2024-2033 për të analizuar të gjithë elementët, komponentët përbërës të kësaj strategjie. Me mua në studio është koloneli Foto Duro. Zoti Duro, mirëserdhët, kënaqësi që jeni na dy CNN. Faleminderit për ftesë. Fillimisht për ta kuptuar, ne do të flasim gjerësisht së bashku gjatë minutave në vazhdim, por çfarë është strategjia ushtarake? Po, së pari unë do të shprehja kënaqësinë që shoh që problemet e mbrojtjes kanë dalë më shumë tash në ekranet e televizorëve dhe kanë tërhequr dhe vëmendjen e publikut. Pra me sa duket, duhet të ndodhin ngjarjet në Ukrainë që Europa të jepte alarmin, një numër shtetesh të mëdha, dhe publiku të bëjë më interesuar për problemet e mbrojtjes. Nuk do të them që do doja që ky trend rritjes të vazhdonte, sepse paralelisht me të ky tregon që do të kishte edhe situata më kërcënuese. Megjithatë, do thoshja që situata ndryshojnë shumë shpejt. Dhe forcat e armatosura është shumë vështirë që të krijojnë brenda NATO-s. Pra, kombet, shtetet i përgatisin ato me kohë me qëllim që të përgjigjen për situatat që mund të vinë fare befas. Në lidhje me strategjinë ushtarake, edhe ky është duket një fenomen i ri. Pra, ne folëm rreth e kaluar në lidhje me strategjinë e sigurisë kombëtare që me zgjerimin e kufive të sigurisë, pra jo vetëm mbrojtje, po shumë më tepër se kjo, me sa duket unë ndiej nevojë edhe për një dokument, si të themi, ushtarak më i ngushtë në fushën e tij dhe ky është, domethënë, ky lloj dokumenti, ky lloj konceptimi është ose trajtimi është strategjia ushtarake. Ka një numër definicionesh për të, po në esencë, si që shprej një ish shefi shtabit të përgjithshëm të Britanisë së Madhe, që unë e përqeja si vlerësim, ishte që ai e konsideronte strategjinë ushtarake një art dhe thoshte është arti i përkësimit të qëllimeve dhe objektivave politik në qëllime dhe objektiva ushtarak. Si pas ti, vazhdonte, gjithashtu planizimi i kapaciteteve operacionale si dhe hapave racional për realizimin e këtyre kapaciteteve operacionale. Do të kuptojmë diçka, zoti Duro. Hartimi i kësaj strategjie është diçka që ndodh me kalimin e viteve apo bëhet pikërisht tani për të përgjigjur kërcënimeve, sfidave që ka Ballkani apo dhe Europa, referuar luftës në Ukrainë apo dhe asaj më gjerë që është dhe në lindjen e mesme? Po, zakonisht këto dokumente përcaktojnë që duhet të rinovohen në një periudhë caktuar kohe. Për strategjitë tona ushtarake ishte rreth 5 vjet. Po kjo nuk është e fiksuar sepse varet shumë nga ndryshimi i mjedisit geostrategjik dhe i kërcënimeve. Ne kemi patur strategji. Po, ne kemi patur të paktën unë njoh strategjinë ushtarake të vitit 2005, të vitit 2007, të vitit 2015 dhe tani kemi të vitit 2024. Mund të ketë patur edhe më përpara, por nuk i kam njohur si dokumente, të paktën jo para vitit 90, pra kjo është e sigurt. Strategjia e vitit 2005 kishte probleme. Unë përmenda rande parë që bashkë me strategjinë e sigurisë kombëtare, qendra Marshall që sponsorizohet nga Amerika dhe Gjermania, i bën analizën dhe bën një numër komentesh për të. Strategjia e vitit ushtarake e vitit 2007 erdhi si imponimi NATO-s dhe zakonisht përgatitet strategjia e sigurisë kombëtare sepse ajo trajton kërcënimet dhe rreziqet ndaj vendit. Dhe strategjia ushtarake është, si më thënë, një zhvillim i mëtejshëm në fushën ushtarake i strategjisë së sigurisë kombëtare. Duke qenë të jo në gjendje për të vënë në lëvizje gjithë aparatin shtetëror për të përgatitur strategjinë e sigurisë kombëtare, strategjia ushtarake vitit 2007 u përgatit, po pa një strategji të sigurisë kombëtare të rinovuar. Kështu që vuajti një numër probleme, shpërsërisht që ishte një dokument i mirë. Kurse strategjia e vitit 2015 është një dokument shumë më i përpunuar, do thosha, ka elemente pozitiv në të. Me gjitha të një numër objektive që ajo i vuri vetës, nuk, po thuaj se nuk u realizuan. Nga ana tjetër,
për shembull atje ka momente ose ka përcaktime që thuhet që armët e dëmtimit të mas te strategjia 2015 po flas. Nuk do të bëjnë objektiv vendin ton, por vendi jon do të jetë si vend tranzit. Vërtet nuk ndodhi, nuk na bën objektiv, po jo për merit të strategjisë. Pra strategjia nuk mund të thotë kështu. Të paktën unë them që në atë mjedis strategjik që ishte atëherë dhe sidomos tani, armët e dëmtimit të mas duhet të jenë një nga vëmendjet e shtabeve politike dhe ushtarake. Tani ndalemi tek strategjia viti 2024 për një periudhë, pra 2024-2033. Sa i reflekton ajo detyrat e nxjerra nga strategjia e sigurisë kombëtare, por dhe sa u përgjigjet ajo kohës? Pra të që tham pak më herët që citova unë zoti Duro, pra lufta, kërcënimet e vazhdueshme në Ballkan. Po, kjo strategji ushtarake i ka mbajtur parasysh ato. Pra ka mbajtur parasysh konkluzionet e strategjisë sigurisë kombëtare që u miratuan në shkurt të këtij viti dhe gjithashtu përmend dhe rreshton kërcënimet e reja, siç janë kërcënimet kibernetike, kërcënimet e, domethënë ose rreziqe të themi të disinformimit, të operacioneve psikologjike, të themi që kanë qenë edhe më parë. Pra, i njeft këto kërcënimet e reja dhe njëkohësisht vë detyra. Por në vazhdim e strategjive të mëparshme, ushtarake e gjithnjë, unë do të thosha që të gjitha këto strategji, shpresoj jo kjo e fundit, nuk kanë mundur të bëhen një dokument pune. Pra, renditen probleme, renditen jo keq, renditen mirë, do, në problemet atje trajtojnë mirë, por këto nuk harin të materializojnë në kapacitete operacionale për të zhvilluar operacionet. Ka një numër arsyesh, një nga arsyet kryesore është e njohur tani në Shqipëri, që dhe në një numër vendesh ish komuniste, që përgatitën dokumentet mira, përgatitën ligjet mira, nga njëherë dhe më të mira se demokracitë e konsoliduara, por pengon shumë, ose speak up, pa aftësia për t'i zbatuar. Kjo është një problem në tërsi, jo vetëm pra, për ta përmbledhur pyetjen tuaj, strategjia e re ushtarake ka një zbërthim të mirë, do të thoshja dhe unë e konsideroj një dokument të mirë konceptual të kërcënimeve rreziqeve, kapaciteteve që duhen krijuar, e me radhë, por mbetet të shihet se sa ky do të jetë një dokument pun.